Porti i Durrësit dhe më i madhi në vend ka regjistruar rritje të transportit të mallrave me kontener. Lajmin e bëjnë të ditur vet autoriteti portual me një postim në faqen e tij zyrtare në Facebook. Nga 86 anijet e specializuara që janë akostuar në terminalin përkatës, në 5 muaj janë ngarkuar dhe shkarkuar për import-eksport 55.415 njësi konteniere, me një sasi të përgjithshme për 656.000 ton mallra. Krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2020, sasia e mallrave këtë vit është rreth 80 ton më e lartë, ndërsa numri i kontenierve është rreth 2000 njësi më shumë. Pjesa më e madhe e anijeve me kontenier ka mbritur në Durrës nga portet e specializuara të Italisë, Greqisë, ku shkarkohen kontenier nga vende të ndryshme të Evropës, Azisë dhe Afrikës. Më pak anije me kontenier mbritën në Durrës nga disa portet të tjerë, si Malta, Spanja dhe Kroacia.